Rreth 300 kg marijuanë që vinte nga Lazarati është sekuestruar në kryeqytet. Operacioni policori Koduar Bosco u realizua mbrëmjen e Soshtunës në momentin që do të kryej shkëmbimi lëndës narkotike Cannabis sativa, gjë që çoi edhe në shoqërimin e 5 personave, mes tyre edhe një vajzë. Pamjet tregojnë sasinë e madhe të drogës së sekuestruar dhe momentin e ndërhyrjes së policisë për shoqërimin e 5 personave. Policia e shtetit ka bërë të ditur vetëm emrat e të shoqëruarve: Kristina 20 vjeç nga Tirana, Santiago po 20 vjeç nga Tirana, Orgesti 27 vjeç, Arber 27 vjeç dhe Miguel 19 vjeç, të gjithë banues në Tiranë. Sqarohet se shoqërimi i tyre në flagrancë është bërë fal një hetimi 2 mujor, ndërsa aksioni për sekuestrimin e drogës u realizua nga forcat e njësisë speciale dhe ato të komisariatit numër 3 në kryeqytet. Në cilësinë e provës materiale, këtyre 5 të shoqëruarve u janë sekuestruar rreth 300 kg lëndë narkotike dyshuar Cannabis sativa, një shumë parashsi dhe automjeti tip furgon ku u gjet lënda narkotike. Në njoftimin e policisë së shtetit thuhet gjithashtu se vijojnë hetimet për persona të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale, ndërsa të shoqëruarit do të përballen me akuzat e prodhimit, mbajtjes, shitjes dhe trafikimit të lëndëve narkotike e kryer në bashkëpunim. Hetimet e mëtejshme do të hedhin dritë mbi mënyrën se si e siguronin ata lëndën narkotike në mbretërinë e drogës në Lazarat, si dhe kush janë bashkëpunëtorët që i ndihmonin për të realizuar trafikimin e marijuanës.